Tenderët e shumë të një burimor kanë qenë shkak i thirrjes së një seancë të jashtëzakonshme të kuvendit të Kosovës. Në ndyshimet se këto kontrata lënë hapësirë për korrupsion, partitë opozitare kanë kërkuar diskutim në legislativin e vendit. Kjo seancë është caktuar për të njëjtën. Kryetari grupit parlamentar të LDK-s Arben Gashi ka thënë se qeveria Kurti ka thyer çdo rekord sa u përket tenderëve një burimor, ku sipas tij deri më tani janë lëshuar mbi 350 të tillë. Ne konsiderojmë që kjo është një çështje e cila duhet të diskutohet në Kuvendin e Republikës dhe si rezultati i kësaj ne kemi propozuar edhe rezolut dhe po ashtu do të shohim mundësitë e krijimit një komisioni hetimor parlamentar i cili do të merret me hetimin e kësaj problematike jashtëzakonisht të madhe që është shfaqur në qeverinë Kurti. Për të nderët një burimor shefi deputetëve të PDK-s Abelard Tahiri, është shprehur se këto kontrata janë burim i korrupsionit dhe dëmtojnë buxhetin. Komplet mandatin e qeverisë Kurti, jemi të bindur që nëse marrim mandatet e gjitha qeverive pas pallës së pavarësisë së Kosovës, nuk do të arrijmë shumën e kontratave një burimore të cilat janë nënshkruar gjatë kësoj periudhe pra nga qeveria Kurti. Ju e dini që kontratat burimore janë kontratat që janë burim i korrupsionit. Ndërsa shefi grupit parlamentar të AK-s Besnik Tahiri ka thënë se numri i madh i nënshkrimeve të kontratave një burimore duhet të adresohet tek prokuroria e shtetit. Duhet të nënshkrohet një hetim serioz, një diskutimi përmbajtësor dhe një adresimi tek prokuroria e Kosovës. Nuk guxon që askush të jetë i heshtur, të rënë qetësi aty ku shihet qartë se ka vendimarrje të njashme, arbitrare dhe korrupsion potencial. Kurse shefja grupit parlamentar të lëvizjes vetëvendosje Mimoza Kusari Lila ka thënë se me opozitën nuk kanë gjetur pajtim për një seancë të rregullt. Fatkeqësisht nuk arritëm të akordim për një seancë tjetër të rregullt ose seancë me votime, të cilën mund të kishim votimin e marrëveshjeve ndërkombëtare, për të cilën u dakorduam që do ta kemi në ditët apo javët tjera pasuese. Kontratat një burimore vazhdimisht janë kritikuar nga partitë opozitare. Dikasteri që më së shumti ka realizuar tender të tillë ka qenë Ministria e Infrastrukturës. Në vazhdim do të ndiqni blok në lajmeve të ditës. Gjykata kushtetuese ka publikuar aktgjykimin në rastin ku zyra e regulatorit të energjisë ka kërkuar të bëhet vlerësimi i kushtetueshmërisë së aktgjykimit të